është kthyer në një ritual fetar, tashmë festimi i 14 gushtit, festës së besimtarve ortodoks, që në manastirin e Shënvlashit pashkon vizitorët pavarësisht besimit të tyre fetar. Mbrëmjen e 14 gushtit, qindra besimtar ortodoks, por jo vetëm, kanë kaluar natën në mjediset e manastirit të Shënvlashit në Durrës, për të kremtuar fjetjet e të rëshejtës Mari. Kjo e kremte që fillon mbrëmjen e 14 gushtit dhe mbyllet sot në 15 gusht, me meshen e shenjt konsiderohet e rëndësishme për besimtarët ortodoks, që ndryshe e quajnë si Pashka e Verës. Të ardhurit vinë nga rrethe të ndryshme që i përkasin edhe besimeve të tjera. Në këtë ditë të rëshejtës Mari, vizitorët luten për të shenjtën, për t'i mbrojtur nga sëmundjet dhe fatkeqësitë në jetë, por dhe për të sjellë fat në të ardhmen e tyre. Më 14 gusht, besimtarët kudo në botë kremtojnë fjetjen Hehinicës, që do të thotë ndërimin e jetës së Shën Marisë, nënës së Zotit. Për këtë fest, pra këtij manastiri, vijnë dhe vizitorë të tjerë nga zona të ndryshme të Durrësit. Kjo është një fest që i përket të gjithë të krishterëve, sepse Shën Maria ka një pozicion shumë të rëndësishëm në shpëtimin e njerëzimit dhe për këtë të gjithë besimtarët kanë një afeksion shumë të madh me Nënën e Zotit. Për këtë fest vijnë urimet për të gjithë njerëzit, të krishterë apo jo. Urimet për të premte vijnë nga fjetja e të rëshejtës Marisë.